Atëherë, me Gjilani tha që patet fat minutat e fundit, po. Një gol minutën 96, si e përjetove ti? Po, faktikisht u gëzum shumë se gjithë pretëm që po përfundon ndeshja ashtu mirë, po Livarika ishte heroj dhe na gëzoi të gjithëve. Është shumë rëndësishme për te i pikës fituar që të mos pësot humbje në derbi. Normal, normalitikisht. Vetëm humbja ishte gjithka shumë e keqe për nive. Pas edhe pozita e keqe edhe intelektual nuk ishke momenti që ti dëshprunë. I përmende intelektualt kanë dhënë spektakel në tribuna. Po normal, ata çdo ndeshje e kanë si finale, nuk është vetëm derbi, po çdo ndeshje mbledhën si zakonisht një numër shumë i madhë dhe çdo herë i kemi pas vetës, nuk i cim kur vetëm. Ku është dallimi mes skifterave dhe intelektualve nëse mund ta bësh? Dallimi është se skifterat zakonisht mbledhën vetëm në derbi dhe intelektualt çdo ndeshje i ki, do me thonë, numër të konsiderush. Me gjitha dhe skifterat këtë edicion e kam përkërorë vazhdimisht skuadrën jashtë Gjilanit. Po, po, pa tjetër, po, e kam posë universitetin aty me mo ligjerata non-stop edhe pa tjetër dikur më mësu. Kështu thonë edhe ata gjithë se.